prima me bit. Tjetër kujt ka ronë sy, beka. Edhe mas një kohë, vjen thot, a vjen ti me lu me gilin? E ka qenë i lirë Berani, i thosh mune pasu një fat, kum qenë ashtu, si pesimizm, ko pas, aty më punesha në kafeteri, s'kisha e pas që s'ka ku zho për iksaj punë, fillova mi besu babës, që aty një mes ka për iksaj punë, kur shumë. Edhe, faktikisht, mi thash, po, okej, okay, aty edhe pse edhe studia e nami, na im krasi që ishte që aty të kurizi, thash do të vitha, hajde nese, nora qka qka qka, edhe, kena vinë që zutë, upo, edhe shkojme në normal, me girin, një e mirë për para, të, e në që zonë në atë pjesë, si sheiku, dhe nuk i di gjove, shkur e ku pas pa vetë, në dhe ka kalu një kohë shumë e shkur, e ka qenë si një asfiks, shumë shpejt, e ku pa vetën para 15.000 shikuzve në stadion të to. Qa që kishë bo, hit ajo kongë, që që nuk shku, adhëm e ku kry një pjesë rejpë, adhëm shku, ku me ndu se, se djetë një pjesë rejpë edhe shtu. E ka qenë do dhonë, një pritje abnormale dhe shka u bo, kjo kështu, se qka është për me dashtë. Adhëm, këta, do dhonë, rejpë veç ju ka pas mu shërzëvari me benzina dhe shka kjo po. Edhe që ajo ka qenë bo aki edhe, një vulli asoj që repit do të fillon. Edhe tash veç ju lutë sa dhote, hajdi një tjerë, që tash e kjena kohon, hajdi një. Edhe që ajo ka qenë, hetë punojmë, bojmë diska, anë ja. Të reja në për Maqedoni, po ashtu edhe më ka pru sukses, edhe më ka pru të më kohon, fatin më ka pru më atë ma, pëse një njeri cilë ishte sponsor në pamjen e gilit, është nga Prizreni, është pronari i butiku të arjeta, Ansar Kuksi. Dhe më thëmë, turneja në Maqedoni ishte turneja e pare jam, ja? Aja po se sa isha onë, sa isha talent. Edhe, duke rejtë me fmijit e tyre, shokët e mi, shkojsh anë Prizren, rrisha, kështu, më tha, ti ki talent shumë të malë, që ishte pare, shko për nejtë vunë. Me ta, sa që se duhen pare më tjera, veç të regon, bërë albumin se ki talent, po më pëlqen. Edhe, qajo ka qenë, do më thonë, fillimi jam një bega. Edhe, menova, thash. Okej, okay. Edhe, mojnë menë si sot shkova, dhe dhe cilis, i linë bojrit, ha me përbujna, dhe diska se, po du me bojnë po. Okej, okay, mora, me shkejt, në rejtë. Kejt, për pare, edhe, për kejt, edhe. Qajo ka qenë, do më thonë, që më thonë, një kalimi shpejt i asaj ke që ka ndodhke. Fyroj albumi, tekstet gati, disa tekstet dufke, tu u marrë me i lirin, tu më tregu i lirin se qysh bohat, qka bohat, ishte hera parë, ishte eksperiment për mu, ishte diska totalisht e re. Fillu me bo albumi, qka me bo, e bojmë shahide. Shahide e ku mu të atë nante. Shahide e ku ka pasra në mend mu, të atë nante me bo një kongë si ajo. Një lidje me ta, edhe bashkëpunimi ishte totalisht i shnosh. Tu mi ju të regu se Shahidja e ka shpëtu albumin e parë. Po ashtu e ka shpëtu edhe albumin e dytë, i cili u thirë Vera 95 plus 1. Vera 95 plus 1 ka pas një frym tjetër të muzikës, përshka këmë ndryshimeve të shumë të stileve muzikore në estradë. Qka është bërë në albumi nr. 2? Në albumi nr. 2 është punu totalisht me tjetër njëri, me shokun të amë shumë të mirë, Lorent Bosniakun, ku kemi dashtë diçka me bërë, diçka që s'ka bërë kërkosh, që është të shimë të edhe. Na veç kishim po që s'ka bërë kërkosh këtu, po. E kemi gjetë, e kemi zbulua, së s'po di si me thamë, Bekën, i cili ka qenë entuziast në atë kohë, që shkanë qenë edhe plot muzicienta, faktikisht në fillim të karierës janë ma shumë entuziast për me bërë diçka. Dhe në atë kohë nuk pa dukë shumë interesant Beka me rap, një njeri, një shqiptar, rap, shumë që ditëshëm. Edhe patëm thirë, faktikisht me një mramje me grupin Lindja, kemi qenë brek djelit kur nuk e janë rap. Edhe atë natë Beka ka qenë musafiri jeni. Edhe mes natës e kemi ftu në skenë Bekën.
edhe vetëm ja kemi nis. As nuk e di çka kemi nis, një ritëm ka qenë, një akord, edhe Beka ka repovat, edhe që është aja. Personalisht, me Beken kemi punu mandej albumin e dytë Bekës, i cili ka qenë në vitin 94. Dora, vo diçka në njërin direkte. Edhe ajo Kalle Kalle, për jetë dytë, Kalle Kalle ka qenë kohën atyra ka pas mega sukses. Abnormal shumë, se njërës të fillu me dorë. Edhe ishte diçka e re, diçka ishte formuri, ishte një farë funk folku i kryum tash në estradë. Ku mas e soj vish fillu në arrangjimone tjera, të bohen me funk edhe me rap ritma, të bohen arrangjimone populore me ato ritma. Se këtë njërës të dëshin. Dhe, krejt njerës të dëshin në atë mënyrë, kishte një farë freskije, çdo kongë popullore mund që me marrë me qitë një ritëm të rije dhe that's it, shkëjke. Shkëjke, ushëtke, që të shimna, ushët. Rima me bit. Gjangësën të hodë, unë e blerime, masaj për shakë qapët i unë e probleme, që shkejt shokë mu një pasin ato, edhe unë e humor i kongë e mundëshën, Muqaqa, grafo një kongë unë e Muqa dhe Anita Kupale, ka qenë një muzikë që e kena semplovat prapë, të me thonë spëllmarë në e që ka pasë janë në bende, ishtë në ka dokë shumë biti i mire, kena marë dhe audio në ka punu një lërbare. E kena se vëllate, kena punu, kena marë pjesë në për qapë të dionë dhe eventat në ndryshë shumë, se viku kënë një qka misë Kosovare, një qka një farë eventi, kena bu një spot që kena punu në altë shtatën, kena bu një spot që ashtu që shne dhe në ka marë menja me bu, se s'kena ditë për një dhe krejtë një konsene treja. Pasi që shkoj nga Gica në Amerikë, unë fillova me picin, kemë bo një kongë në Eljer Bajrin, tekst nga e ka shkujtë pici, edhe kena pas dhe këngëtore në një orë, aja tash është në Amerikë, Anita Vukpalaj, edhe kongë u konë shumë e pritur, shumë e pritur mirë nga publiku. Kemi gjeru edhe spotin, kemi konë tëftu me një videokaset, një me një prek vitit të ri, pas nga mofësha u konë 96, 97, kemi gjeru spotin e parë, pra jenë se dhëtë. Në Astritin e kemi bo bashkë grupin Colors, Astriti është është përvecë është reper, është edhe muzikanë, dhe të ka tashë ka albumin e vetë rock. Astriti në grupin Colors ka qenë aja është munua, aja ka bo gjithka që senet me ndodhë në grupin. Shemë mu i qizu kongë. Nështë ta pas titin as një kongë në këshin qizu dhe tash. Pa gjithë mund ka qenë aji që aja kun edhe në tori grupit dhe kun edhe, si më thonë, edhe menageri grupit. Aja ka bo kontakte me njerës, nështë aja ka gjithë njerës që na me bo një kongë. Edhe të më më thonë që definitivisht pas titin nuk i shumë pas as një kongë të i qizu. Rima me beat. Postanin për situatën, sun të takonin këtë shkitë madhe së boshku të kalin natën. Situata intenzive, por vetëmija po të vretë, se ku të nashojë bashkar mi ku gjemrajt për cetë. Kof shqiptar, mund është me ardë, ka vendet dhe për ty, e këqyrë vend në sy, dhe me të janë me këty. Po një zemrën guri kam, zë që përton, se kjo natë është e jona dhe kërkush më të ndalon. La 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 la, la la la, se boshku të këndër të gjosh në talon. La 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 la, Sonde të tiftë të këndojme, që ka pashku të vazhdojmë. Sa të neve shumë nadojmë dhe di që pa neve s'pun tjetojmë. Unë bastik, do më tjetër pa këndojmë. Yllë pa vazhdojmë, visarja pjelim tjetërë dhe kafenjurin, që i tjetërit. Sonde s'pashku që t'pashnasim dhe me qika t'ma të bukra dhe ta. Kalojmë natëm, pra vazhdojni, këndoni dhe për kërgjohë. Mës me ndoni probleme, ti harani, deri maksimum jalshoni. La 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 la
Hadini qika, dërdeni trupin sa më shumë që t'puni shkoni. Gjeni ka një gjallë dhe me të zboshku valzoni. Tregoni sot mira që jeni, mos me ndoni të shuroni. Dhe me gjemi s'jani kseni, pra qiko, sonde mos me qo. Vetën mos ma qo, këndo me mua valzo. Kjetrin ti mos e shiko, jep qerem rullat mos mi qo. Sonde kna qo edhe ti ta shkoteri ko që të duan. Gëti piri shumë të mi, pra ngritin duart lartë dhe të gjithë të këndoni. Dhe për kulli tjetër mos me ndoni që kjo nëmi let të jetë. Për plonq me qika t'mira, son të let të kole. Shpia ti harrojnë kom të vështira. La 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 la, u la la la. Se pashku të këndër të qosh në të jo. La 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 la, u la la la. Se pashku të këndër njetë të shioj. La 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 la, u la la la. Se pashku të këndër të qosh në të jo. La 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 la, u la la la. Dhe që se mos këndër se kjo është në të jo. Projektin e parë që vendosëm e bu me picin, po mre që më ka shty picin e bu, se s'ma ka marrë me ja që dhe në qysh, po për vullnetit madhë që i kena pas, në atër nuk ishtë televizion, për vullnetit madhë që i kena pas, vendosëm e bu një videokaset tonën, diçka paket tjetër kundër projekteve tjera që ka pas ma shumë muzikë popullore, folklorike, na vendosëm me bu një kaset prambe, për tri pak me kujat stilin e atë monotonin e asoj muzikës që neve së të përcegja atë shumë. Edhe me do mjetë shumë amatere, me do vahesa, me do kamera tesë që me do mos me jam ormenja, pisi me ju në të natë, me gjishta, me zdi që të bëjshin. Album s'kena bo, për shka shumë arsye, s'kena bo album, për shka arsye e parë, po kur mëse nuk kena pas pare në bo album, edhe arsye tjera, në është atësi se nga konë natë katë shumë me bo album, edhe se nga konë natë në gjendje me bo album, se nga për njëve në kënë diska shumë e rejnë, në ka pëllqy shumë, në ka posë në gjenjë shumë tjirë, se po bojnë arep muzikë, po shprejnë në përmes kësaj muzikëve që po të është në matë punë në shumë, ma seriosisht për ti me bua agonë edhe me qitë një agonë, se nuk është aja qasë letë me qitë agonë, po këta. Nuk është tjeshtë, aja ti të shme punu dhe me bua agonë, të shme shuj tekste, të shme analizu, të shme bu muzikën, në shta edhe probleme tjetër ka qenë që s'ka posë kush me nga punu qatë muzikë, është nuk ka posë njerës që është ta kanë ditë, e që nuk ju ka interesu me bu qasë muzikë, dhe me të nuk ju kumë të interesu. Njonin aspekt, në aspektin tjetër nuk ka posë të paranglu që veç ja ka njësë me marë hovin kishëraje, ja ka njësë me marë hovin muzika dhe me thonë këta lingën e turbo funk, e tjera e tjera, njerëzve nuk ju ka interesu, producentave nuk ju ka interesu me bo rep muzikë edhe me promovu rep muzikën, dhe me thonë si një plojnë gri muzikës që po kultivu të na. Na jemi kënë totalisht dëshpru me kemi lonë krejta të punë. Tëtë kemi pushu disa vjetë, si s'ka pas kushte për të dërisa pa dalë e njës përsheva pa qilë studion, një grupë Boom Gang ka qeni i Mitrovicës që ata pa dhe mbo kongën e parë që të ishëm na a ka bo Ameriçki. Rima me beat. Filëm, shtilëm dhe mendoj si ta bëjti këmbë dollë kemër si t'ja qoj. Por krej qimnone i kam kutofore, do mi alë shumë një kërpon nuk shumë përdore. Hypin autobus nuk zirri biljet, për më ullë vet i qoj 2-3 vet. Arri nuk pion kejti pika e strolla, kurse ata tojnë se na jemi kralla. Fëtitën i pikat me ta ndëgjon dhe me do gitare kishë që po shtrojnë. Për gojnë ja u qky dhe prap ja u kip atyre që thonjë, se ka vdekun repi se ajt s'ka vdek. Dhe atë e këndojmë ne
kalës që në Prishtinje ton se na këndojmë për të drejta tona se Kosova së të shkive për është e jona për shkiv ne knojmë catch e ma catch e jo si hipika për drog e për dreq kurse do pankera dhe do hipika knojmë kam palit dhe zdim që është politika ndërta e di për bësa që au majnë për politik me knua ta burg do t'hajnë kurse ne knojmë bohet qka t'bohet një jet është dhe një her jetur se kjo është jeta jon yeah. Ne kështu jetojmë yeah. Kjo është jeta jon yeah. Ne kështu jetojmë yeah. Se kjo është jeta jon yeah. Ne kështu jetojmë yeah. Kjo është jeta jon yeah. Ne kështu jetojmë yeah. Dhe në sante, shite si frajer Hyp me një këdhe që ka t'vin me një her O mëri qika nuk po ju ka hije Kaloni me tipin veç për 2-3 pije E na që s'kemi pare, silmi si hajduka Sim në për kafiqa, veç bojna kruka Sim në për kafiqa, se nuk kemi pare Njeri të panjote i lypëm cigare Dhe kreç që shlija e pin nga një tim E til është jeta në qytetin tim E aj që me ti fundit bohët ma frajer Nuk pin cigare, për pin filter dhe Një alti krisi, njerëzit mblidhen dhe përka janë nisi Njoni i sjell boks, tjetri t'i kja ngulli Kërkush nuk e din, sa përshko pasulli dhe për një herë vjen milicia Dije qka u bo, ja fillon racia Kret janë nisin, në shmi me shku Kërkush s'ka qep, në të dysh me qu Se kjo është jeta jon, yeah. Ne kështu jetojmë yeah. Kjo është jeta jon, yeah. Ne kështu jetojmë yeah. Kjo është jeta jon, yeah. Ne kështu jetojmë yeah. Kjo është jeta jon yeah. Ne kështu jetojmë yeah. Ndryshe jetuam, për kështu jetojmë Ndryshe kënduam, për kështu këndojmë Prindrit ton i ka rokun kriza Të ditëm flasim vetëm për viza Në Gjermoni me shku, diçka me punu Me jomsh me vjedh, veç pare me pitu E na si cara, lypëm par mirka Mëllë co kula, levitska, vrand lerka E kur t'na brejnë, neve s'na pëqenë Ngjyra s'është e mirë, këto t'par mirka s'brejnë E kësi probleme, neve na tranojnë E ti është jeta dhe kështu jeto Se kjo është jeta jon yeah. Ne kështu jetojmë yeah. Se kjo është jeta jon yeah. Ne kështu jetojmë yeah. Se kjo është jeta jon yeah. Ne kështu jetojmë yeah. Se kjo është jeta jon yeah. Ne kështu jetojmë yeah. Se kjo është jeta jon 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 Colors, colors, colors. Më me thonë që është kondë është la një prej spoteve të para që u bo me kompjutera se me nej efekt. Tëtë nuk ka qenë, shumica spoteve dhe në atë kohë kanë qenë veç premje, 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 i ke pas, me thonë, 5 dubla. Njo këtu, njo këtu, njo këtu, njo këtu, edhe atëherë që kanë marë prej se cilës edhe kanë bo tu bashkë. Edhe pse ka hala ditëve sotit bo spota pa konceptet, tëtë, veç dil që tu, dil që tu, dil që tu, po që ka kohën me rëndësi për neve, Më rëndësi për neve ka qenë që dikush më nga pa neve Nështë atëri në atë ko nga ka një vëqë zonin U jemi zilna për në radio të Macedonis Po neve s'na ka pa, kërkosh dheri atëri Pra kemi bo një spot, unë isha përpunu me një kafeq Edhe u morën vesh atë gzimi edhe gazi këshë me bo një kaset Humor dhe muzik Ku edhe na ishim aty si grup Edhe Bënëm disa biseda, unë isha të punu, i thash dikujt, hajtë zavendësëm, isha të punëm punu me një kafe, thash zavendësëm për një ora dy, se këtha ku përshkën, thash përshkipin të zë një spot. Edhe, spotin e këna gjithu për një dit, i kemi ndru një 5-6 lokacione, edhe, nuk ka zgat një, me thonë, një muj dit, të risa është montu, o bo një post-produksion, një shtito efekte speciale, pra të kohë okon Amerikë, a i spot. Për mund kur ka pas një efekt që dhe reaktër nuk o pa, jemi kohën të knaqën. Edhe hala, më një thëmë burna ma atë spot, pëse se u bo që një kohë që nështë ta që një 9 vjetë, a 9 vjetë ashtu diçka, edhe sot kur të këqyrë, së më nëshme thonë që është i keqë.
Pasi që shkova në Amerikë u ofër interesa tjera, jo për muzikë. Po ishte ajo që e kisha gjithë, ju me thonë, ondër për dhe ondër, mënësh me qujtë, që t'jëm me një mikrofon, me një zëzak, s'po di, gjithë e kom pas ato, se si kish me t'inglu Shqipja, kur e ki njëndër ata një që e ki pojnë në stop në televizion, edhe ki menu që ti s'ki me mujtë në revovat, veç për shkak që i barë, tuk e mos e parëmendu e mënimin e sëllit, atër s'ka pas e mënima, ne isu në shkova atje, fillova pak me ata anglisht në temë që i kisha, dhe pas taj e njësa në Shqip me revovat, dhe më kujtohet bashkë një ditë ku ishë në mlezën pashët e parashkollës, në pas në zëzak, se edhe unë e vesh mora zema dhe pas du me himrena, du me thonë të tri fjallë, që është dione. Edhe ja kom fillu në Shqip, kanë me gjithë habitën edhe e di që në fundë reagimi ka qenë shumë pozitiv, shumë i ka përqy. Bejnë me njënë për qyne, Curtis Rawls, është, ka emnin, cilin edhe të fillova ta formoj edhe një grupë të ri, dhe fillum lejse me këndu që aty këndojsh me për shkollës në nëstër. Ishte diçka për mu një ndër që ku bëj kë realitet. Planet tona me shku në Harlem me një qizu diçka në i konga jo. Po pas në e shoku nuk ish bash që tojnë në duhet mira dhe aj për këndoj prapa grilla dhe edhe unë shkova një qizuva një konga vetë. Dhe që sot ajo andër që më nëshën që pjani së më vojë vërtet nuk ishko për që tjetë përbës një andër dhe ma vërmenje që kërti dajorë është ende në burg po që e zonë e tash më gjitha një shka tjetër po repin që dhe kom pasë dhe në rejtë gjithë dhe më gjithë. Prezenton emisionin dokumentar Rima me beat. Simon says, get the fuck up. Throw your hands in the sky. Losers in the back, sipping yak, y'all, what's up? Girl, rub on your titties. Yeah. Yeah, fuck it, I said it, rub on your titties. New York City, pretty committee. Pity the fool that act shitty in the midst of the calm, the witty. Yo, shut the fuck up. Shut the fuck up. Bitches in the back like track getting cut up. I speak on behalf of them broads you call stuck up. Act like a man and get cock smacked the fuck up.